Gjukata kushtetuese ka lënë në fuqiz zhjedhjet lokale të vidit 2019 duke dhe në fund një debati dy vjeqarë politik, pas i administrojë opinionin e Komisionit të Venecias dhe pasi i dëgjojë pretendimet e palve, kushtetuese vendosi këtë të inte të rëzojë kërkesën e shoqatës së bashkive të përfajsuar nga Krybashkjake Shkodrës Voltan Demi për të shpallur të pavlefshëm procesin zjador të 30 qërshorit 2019 në të cilin opozita nuk mori pjesë. Beteja politike që nisi me protesta populore dhe përfundoj me shdekretim të datës së zgjedeve nga kreu i shtetit, për mes këti vendimi ka marë fund, teksa kre bashkjakët socialist do të vjojnë të qëndrojnë në detyrë dhe i në vitin 2023, pasi gjukata kushtetuese të zbartë të plot vendimin e saj për zgjedeve e 30 qërshorit. Presidentit Meta do t'i linte drejta të dekretoj zgjedeve të piesme në gjash bashki, të cilat ende nuk e kanë një kretar të liqëm. Pas dorheqjeve, vendi i kryetarit të bashkisë është bosh në Durrës Dibër dhe Vlorë. Në Lushnjë, ish-kryepashtyaku Fatostushe është i arrestuar. Voltan Ademi në Shkodër mbante detyrën e kryetares për shkak se kandidati i Partisë Socialiste nuk mundi të hyjë në zyrë për shkak të problemeve me ligjin, ndërkohë që në Rrogozhin, ish-kryepashtyaku Haxhimë Molla ndërroi jetë në shkurt të vitit 2020.